Sot në gjykatën e Durrësit u zhvillua seanca e fundit gjyqësore mbi ish-zyrtarin iranian Hamid Nuri, i cili akuzohet për masakrimin e të burgosurve politik duke përdorur postin e tij. Gjyqi u zhvendos në Durrës prej disa ditësh pasi është qyteti më i afërt me Manzën, ku jetojnë të mbijetuarit e masakrës iraniane të vitit 1988, të cilët do të dëshmojnë. Në deklaratën për përfundimin e këtij gjyqi, kryetari i dhomës së komunikimit me jashtë, IMEK, vlerëson punën e trupit gjykues dhe dëshmit mikrimet e shumtuara që kanë ndodhur nga dëshmitarët që kanë qenë të arrestuar në Koharadash dhe rreth 1000 prej tyre jetojnë në Shqipëri. Gjithashtu ai vlerësoi edhe mikpritjen që kanë gjetur në Shqipëri rreth 2800 iranian antar të MEK. These 2 weeks, the court allocated these 2 weeks to interview some plaintiffs who are in Ashraf 3 in Albania from People's Mujahideen Organization of Iran. Gjyqi si mund ta dini ka ardhur këtu, zhvendosur këtu për t'i bërë pyetje të gjithë dëshmitarëve të cilët janë antar të mujahideenëve të vendosur në Shqipëri dhe kanë ardhur për të marrë pikërisht intervistat e këtyre dëshmitarëve. We are proud with such host. Ne jemi shumë krenar për ju që na keni strehuar. Of course, what we see in this court is only a very small part of the brutality of this regime. Por vetëm duhet ta dini dhe unë e theksoj që ajo që shikoni gjatë të shqyrtimit gjyqësor është vetëm një pjesë shumë e vogël e brutalitetit. This court are discussing